e kom marrë rrezikun, e kom luftuar dukurinë se ata njerëz janë të shkatrun, edhe pse apet janë formu do farë grupe, shko Gjafar, sidomos ka stacionin policore, mirë po, veç edhe një informat jam të prit edhe besoj që kam i godit aq shumë sa që ai rast ka me zerën krahasim me këtë rastin tjetër. E me vetëvendosim pse por. Pimë më të binë më të krye prokurora, s'ka problem. Me thonë drejt, unë jam interesuar për asnjë pozitë. Sekretari i gjykatës kushtetuese zgjedh gaz. Mos i merr më të mirë. Po, jo me kryetari i gjykatës nuk ka ndonjë farë se ai nuk ka gjykatë rregull, ai nuk gjykon për gjëra faktike. Po. Krye prokurori është më pozitë më e madhe se kryeministit. Unë jam interesuar për asnjë pozitë. Absolut. Unë du me pjek shtorba me njerëz në perara, du me shku në mal me marrë dronë, du me punu tokën, du me nejt me traktor, me nejt me secilin njëri që du. Pozita e prokurorit ose krye prokurorit ma është shumë e kodun edhe i kufizun qoftë edhe një darsëm apo një dikun për ngushlimi me shku. Se qëllë dikush që ka rënej se të bazoj të lash me to, që ta bëjnë një fotografi. Mirë po, me bu me pa të arsysh me dikush prej që po dim na. E çka po mendon të dëmon që për krave të vendosa, po mendon që këta kanë bu më mirë se drejtësia? Përmoni sektorin tanë mas e ti e këto? Po, drejtësia tha dhe vetë kryeministi para 4 ditë, ndryshimet janë jashtëzakonisht të vogla për shkak të aty një bllokada ndryshimet e njerëzve janë të vogla, po kështu të punës janë të vogla. Që i ban Këshilli Prokurorial janë shumë të vogla, praktikisht janë shumë të vogla, se aty po është njerëz të vetë i kanë shtik gaz. Po jo. E çka kujna ke që gjatë kryetari i gjykatës kushtetuese? Nuk kam një ori. Mirë po ka nevojë sistemi drejtësisë më bëj ndryshim rrënjësor jashtëzakonisht i madh. Duhet më bëj për shkak se është alfa edhe omega e gjithë jetës, se njerëzit mendojnë që në rast për ty ose për mua po është jeta jote ose jamja. Pastaj ku janë investitorët, cili investitor vjen ty me investu, për shembull 1 ose 2 milionë ose 5. Po është ligji për këtë gaza po. Kur e din që ligji është veprohet në mënyrë selektive, aplikohet. Pastaj ku e dini si një rast, 6-7 vjet ose 10 vjet. Aplikohet në mënyrë selektive? Po, çështja. Po janë ato grupet e janë njerëz prej para luftë që kanë. Nuk akusore tash bilesh ngrit me numër, sa e poshon. Nuk e kanë shiquar listë mirë, po sistemi i drejtësisë mendoj që qeveria në këto 4 vjet e ardhshme duhet të pas një kujdes të veçantë me bë goditje të mëdha, me ligj kuptohet, të njerëzve që ushtrojnë pozita, nuk janë veç ata që janë të korruptuar, që janë anojnë, apo që janë emëruar nga shiku të tyre. Mirë po ata që kanë problem me ABC-n e drejtësisë dhe që faktikisht zotërojnë pozita shumë të mëdha. A beson që ka me fitu vetëvendosja? Po kjo nuk është lajm, do thotë vetëvendosja është ajo që fiton kuptohet, edhe qeveria ka me formuar, se është. Edhe qeveria është diçka tjetër, se aty varet tani shumë faktor, mirë po për që sfiton ajo është, do të thotë tash gara është mes vetëvendosjes dhe këtyre të tjerave. Vetëvendosja dhe parti tjera, do thotë neon janë. Mi po me fitu nuk ka dilemë që nuk fiton, e të arsosh kërë në përqinje, nuk e di, mirë po me fitu është punë e kryma ja. Bilione me konë vend të Albini kësha bon fushat fare, sepse edhe pa fushat, heq Albini fiton. Po, a? Është e sigurt. E të arsosh përqinje, shka nuk e di, mirë po... E shaki bur me tonë, shka kitje me... Shka të lidhë? Realisht më lidhin parimet, më lidhë puna e ti, për shamë dhe ka këthy 17% teritorit Mitrovic që kanë qenë atje në kontrolin e qetnikëve. Pra doj qiqje të jë, sot mund është me shku atje ma shlirë se në pej, pastaj korupcion e ka frenu bajagje shumë, nuk kemi hale goditjet e kriminalitet jo kësë të bardhë, sepse peshtë mëdhaj nuk janë dorë para drejtësisë asnjë. Edhe nëse u dolën, i rangët 3 apo 4 dhe ata janë dorë për mu pastru, jo për mu gjyku. Mirë po unë besoj që ka dikim shumë madh, soi përket ndarjes korrupsionit, kthimit të rendit të ligjit, sidomos pjesën veri Juranej, nuk e ka formuar asociacione pse ka qenë jashtëzakonisht një punë e rëndë, një barë e rëndë me frenu sepse ai është edhe ka kaluar edhe në kuvent. Mirë po unë mendoj që ky njeri të bën punë mrekullueshme me motive që ka. Po është Iber Lepensi? Shpërthimi? Po mirë tha dikush prej zyrtarëve amerikanë tha spore provat pastaj fajtoret. Mirë po këtu nuk ka asnjë dyshim se këto ka pasur. Shpejt e ka gjetë veç. Mos gjysurë të këto e ka bon direkt është mbrapa shtetit serb përmes tash kanë ka zgjedh, kanë ka pagu në aspektin taktik me kryp punën, nuk e di mirë po pse nuk qëndron Serbia mbrapa, kjo është e sigurt se qëndron direkt Vučići me strukturat e tij. A shkojmë pak me marketing.